fakt jena që ata. Aje që do në me kuantë i e qaj. Lopi? Shtu që na jemi të vërtet në rrjetet sociale. Dikush e ka dhe punë me u paraqit ndryshe nga se është, sepse edhe paguhet në është, tash që u bo trend fuck influencers, që gjysë ma më shumë jenë dveçuajtën, po me gjithë ato, është punë. Aje ka një arsye nëse poston vetën ku duket te për bukur, duket rrëqë, shtrajtëse, tek e fundit, artiste rrisin edhe qmimin me parasitin e tyre. Jemi dëshmitar të asoj me vetura, shtrajta, sepse ndryshë është kur shkon të një zotri atje që ki me knu të aj, kur i shkon me një golf dësh, thotë, okej, këta me 200 euro marë, edhe ndryshë anë kur i shkon me një vetur shtrajt. Si do që tjetë Resul shumë shpejt, e kam një në basë një studimi, arsyet më të shpeshta pëse shfrizohen rrjetet sociale worldwide në gjithë botën, 40% përqen kontakt me njëri tjetërin, 37% thot për argëtim, 33% për shpërndarjen e fotografive, videove të tyre familjarë, të vendeve që kanë vizituar, 30% kërkojnë produktet të ndryshme dhe blenë online, që e folëm më heret, 27% me njoftu njerës të rinjë, njerës paka shumë të vetëmuar, 24% për pun e shfrytëzojnë, apo kërkim një vendi pune. 22% jënë kërështarë që nuk dëshirojnë një ujka zgjë, asë që ka kanë ATV, apo në medje tjera, apo në botë në përgjithsi. 20% regojnë se që ka bëjnë në baza ditore për jetën e tyre, edhe 19% ndjekin yjet botërore, kur që ka po postën, ku ndodhë. Do t'i kemi disa statistika pëse përdorën se cili për këtyre rrjetëve, mirë po të...